Lulzim Basha nuk e bëri publik takimin e tij me Günter Kirschbaum, por kjo fotografi miqësore nuk lë vend për shumë amendësime. Kushtet e opozitës për hapjen e negociatave ishin pjesë e deklaratës së zotit Kirschbaum, një qëndrim që kreu i opozitës e barazoi me atë të Bundestagut. Sipas Lulzim Bashës, nga konferenca e tij doli një lajm i mirë dhe një lajm i keq. Lajmi i keq është qëndrimi i Bundestagut gjerman kundër hapjes së negociatave me Shqipërinë, ndërsa lajmi i mirë është se Gjermania mbështet antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Lulzim Basha thotë se tani është koha të punojmë për të realizuar reformat e nevojshme, për të marrë vendimet e duhura që u shërbejnë shqiptarve dhe jo për të hedhur hi syve qytetarve dhe partnerve tanë. Kreu i opozitës shprehet se është koha për reflektim dhe se është koha që të gjithë ata që duan ndryshimin e vërtet të bëjnë bashkë për të luftuar korrupsionin, krimin, drogën dhe për të garantuar zgjedhje të lira e të ndershme. Por kjo nuk ishte deklarata e vetme nga kampi opozitar. Kryetaria e Komisionit të Integrimit Majlinda Bregu ka përdorur një gjuhë tjetër. Megjithse nuk beson se në dhjetor 6 muaj para zgjedhjeve do të ketë një datë për çeljen e negociatave, zonja Bregu mbrojti qëndrimin e hershëm të saj se negociatat duhet të hapen si një inkurajim dhe si një garanci për qytetarët shqiptar që qeveria do monitorohet dhe do kontrollohet në çdo reformë që ndërmer dhe që nuk ndërmer, që zgjedhjet do të jenë në plotësim të plotë standardeve demokratike, që ligjet e miratuara duhet të zbatohen, që pandëshkueshmëria të mos i zërmë frymën vendit. Ndërkohë, burime pranë kryeministrit i than Top Channel se takimi zotit Kirschbaum me kryeministrin Rama është kërkuar në cilësinë e kryetarit të Komisionit të Çështjeve Evropiane të Bundestagut. Zoti Kirschbaum është paraqitur në takim thjesht si deputeti i partisë së tij dhe ka qenë shumë e qartë se opinioni i tij nuk është as opinioni i kancelares dhe kryetares së partisë Angela Merkel, as opinioni i Komisionit të Jashtëm që ai drejton dhe madje as opinioni i vet grupit të tij parlamentar. I njëjti burim thotë se kryeministri nuk e ka anulluar takimin në kuadrin e vizitës individuale partijake të zotit Kirschbaum, në respekt të kontributit që ai ka dhënë si kryetar i Komisionit për çështje evropiane në mbështetje të reformës në drejtësi. Ndërkohë që një burim i dytë siguron se duke e përcjellë zotin Kirschbaum, Edi Rama i ka uruar deputetit gjerman suksese në fushatën e tij të ardhshme elektorale dhe i ka sugjeruar me humor që as të mos e ngatërrojë Shqipërinë me agjendën e fushatës së tij në Gjermani dhe as fushatën e tij të mos e ngatërrojë me fushatën e Partisë Demokratike në Tiranë.